Do të flasim në këto qase për këngën më të re, Chika, që vjen nga dy toni. Dy toni, bre, po vjen për me konga. Repiri, Arton Avdyli, i njuhun me emrin artistik dy ton, Artoni, bre, Arton Avdyli. A dyja, a jo dyja. Po, bre, jo, jo. Jo, pra jo. Ka finalizuar. Ka finalizuar një projekt të ri muzikor që mban titullin Chika. Titullin? Konga e re nga dy toni titullohet Chika, si që përmëndë me cikë më herët. Më duket mua ka të shkën e ka të pëlqen që për me bo edhe lojme, edhe për me prezentu kong një kosisht si lojme, të showbizit, shu, për qkojnë që ata letra po, që mbojnë more, është të mërë? Jo, këta letra të kena për qëllime tjera. Apo jo, artistike jo, i kena, bre, po po qof artistike. Që ti jetu i folë prej që tash më shofin video që atë njerëzi që unë po ja shpjegoj. Në kohen që po do më për me shpikua për dy tonë, po shfleton bre, po që... Kam dreshu destinacion, po hajtë, shkoj e ja pak. Da qove diko dhe për shkodrët, po hajtë. He, ja, që të bësh, vizita, bëjmë një këshu, jemi pak shu, po, marim po, karamele këtë do. Po, po, jena, bëja gi shqiptar fulls, dhe vëto... Shqiptar doshës, për që në matë sokt, ha njëherë. Se po da shajnë me këti ka pasaj. Këshu ka mjaftu, dhe ka mjaftu dish? Ka mjaftu, ka mjaftu. Maksimumi pak orë ka, që ka startu dhe dalë si kangë, ha? Këshu ka mjaftu ditoni për mes rjeti sociali Instagram, a i gjithashtu ka ndam dhe ndjekësit e ti një piesë të shkurëtër edhe të kongë së re. Në fakt, ne po kina mundësi edhe me transmitu. Po bre, që ishë jo po... Qitash? Po... Jo, ma voj, jo. Hajde bre. Jo, bre, po kam një marak, bre, Mario. Qysh këj dytani, po ka dëshirë a për me i ly flokta, po ka fidu pak për më u thëni, a më duket mu. Qysh bre, që të anë, është duket pak si, dhe me thanë, po a me qyrë hol hol edhe mu, po kanë fidu për me mdallë thjetë e para, nuk ka diçka kompleksë në të rast, se po po mos me ndoni qysh po krimikoj dytani, një omër. Unë diçka nuk po kuptoj ka. Qka bre? Nuk po kuptoj kam pse po ka dytoni gjup, more. Nërko që jena më plosh. E, besa që është po avesh are, po të tisma. Qka po vesh are? Qa është, mare, që kja vesh është shto, pantalon shkurt. Edhe mëra pa ti, po shikoj ka krejt mje plazha. A më duket se ka dosh për me mlu kila ta. Ku bëja shef mëre kila? Ti qërë mëre se e ka dollë barku që hotin tja nuk e shikjena. Jo, mëre, ka gjupin e mal, e ka shikjena. Ja. Dy treva i kam përzi, malësi e malë një, Kosovë e bojnë dhe. E përshëndesim edhe malësi e malë, se për në dëgjojnë, besojnë në këto qasë të gjithë. Por për ndryshe, pa. Mali titullohet projekti fundi muzikor nga dytonë në bashkëpunim me Gjavin. Kënga ka rritur mbi 1 milion klikime në YouTube. Për pak orë, mrekulli, bravo. Po, por unë jam shumë kurios të dëgjoj këngën e re, në fakt shu që... Sa po shkojnë atë letrë. Ta pa të marë mësish. Mirë që si për të rajtë shumë. Qësë po mirë të rritë një. Po da, shë këshua kuptojnë. Mirë, shkojmë të sëpse kemi informacionin gjysëm në letra dhe gjysëm në telefon. Po shkojmë të shumë. A të vjetë dhe pak atë mësperë. Pa, pa, e kuptojmë. Na. Mirë, shkojmë të këdytojnë.